A ja keni kontroluar telefonin fshehtas ndonjëherë partnerit? Ja, sa e bukur. Sinqerisht, nuk ja kam kontrolu. Telefoni Dafines më ka ra në dorë mu vetëm në e moment kër duhet mi fshi fotografit ose video. Se me bo foto. Se kjo nuk ka zamër mi fshi vetë. Jo, më të imen. Fotografit e veta. I ka dikun 36.000 foto. Edhe nuk qikë tash edhe djallit. Edhe nuk po ha për në kështu, ma jep vetë kështu me i fshi fotografit. Kështu për ndryshem do vëtë veti shumë me dopte njëri që ose mja kontrolu. Ose cila foto po të pëlqen me postu, bure ma mundesh me kështu. Rëth foto gjithë shka kemi aty like, unë telefona. Dafin? E kundër të ju? Unë kësa jap, kjo i zgjit. Apo? Po. Jo, unë jam atë burime po, dy fysh problem, edhe më po foto dhe më ma zgjith foton. E që kjo ma e rona, është mja zgjith foton. Foto po kështu kështu pa bëj foto. Se shumë foto bëj, e që në foto është një mja zgjith. Mirë, Dafina është vetë e bukur, nuk ka nevojë për editim, kështu që ja shkurtu faza. Jo, falendërues. Ja, po mos flok shtu jo shtu. Ato janë detaje, gjithë të bukur. Dafin, çka do të pyetja? Pjesa më tërheqëse e partnerit. Tërëm. Tërëm, tërëm. Nëse kisha mujtë me qujtë, burimi është sportist. Edhe në qëfëse nuk bën fitness, vrapon. Del në gërmi, në Prizren shkon në Kalo. Qëta është ja ka njësë intenziv fitnessit. Edhe për shosë arë dhja në shpe, këqyrë. Ta shë, kam në ndryshim, a kam në ndryshim. Edhe tash po du mi dhanë komplimentet publikisht, shpina, kocë ka të barë, kocë ka njësë, mirë është. Fandit. Bravo. Jem të ponu që atë drejtem. Konfirmoj. Po veç une, sa e një, ma të ja ka njësë me shku fitness. Po. Pas ka vendosë, tash. Po. Ditë për ditë. Më në thujshë, disë ta marë një vendime, kom problem. Kur ta marë? Aja veç bëhat. Ko gja aktifi e në Instagram me storjet, me... E kini po, nuk i kom reklamu kështu ku jam. Po fitnessin përklamoj se është dukuria e mirë, edhe mi ono pak njëzë pikresht aty pozitivitet edhe me i inspiru pak me shku. Se di edhe pishin, për shëndet. Po. Edhe pishin ki fitu. Një të shkoj fitness, një të shkoj not. Bravo. Kombinim. Kombinim. Dafin. Ndërsa, soj për motiva një fëshë. Ndërsa, soj për motiva një fëshë. Në qerdhe, edhe prej borës në sport. Në jo. U a bitëm, ku shof storje për shtatë e gjithë, ki veç... Shka dhe të jemi. I pari, më kamar që s'mon me e qëfar. Shkon. Këta shpo më shëtë, do të bravo. Mirë, s'ku ka që arë cilë progresë. Pa e që qikë, në qërë dhe mandej, shumë mirë, edhe ja kena po hajrë në qikës. Ta është sporti. Si që më në gjosh, krejt në aksion. Familjarisht. Dafine përmendët, ishte edhe tem pjesa e telefonit, ju e bëni një pun të regull, ti e mësu me shku në pun, me u këthy në roartë sak të regull, po kur vjen puna që për shambull është ajë momenti që vjen burimi ose takoni me burimin edhe vazhdojnë me i bo telefonit, bë nërvës kjo fakt? Po, unë jam pun tjetër prej natyrës të burimit, unë jam një pun me orartë pëllot prej 8 vederin 4, edhe është natyra jam është ma serioze se edhe puna e ka bërë që ashtë. Më të ndrejten, nuk është që edhe shumë mi bën telefonim full, ato takimet e veta i krynë, mëngjesin e dënë shumë burime. E di që i thot njerëzve, takumin mëngjes është nështë ama i këfelt. Unë e kom një problem, me kompozitor të mi. Hajde me më po. Se unë dhe e orën 12, nësë nuk i krynë punë të krejtë, që akom gjatë ditës, më duhet që maroj dita. E zakonisht kompozitor të mi qohën 3, në 4, ta një pa përtoj me shkullën atje. Se unë 3, me marë qikën qerdhe, edhe po duhet me netë shpi pak. A ditët për shpisë në zëtë mirë, me këqyrë televizorin. Po, kur po thëtë jemë personi me gjithë në të vërtit është, se rinë ndasë ma deri voni bjanë me këndu, edhe prapë qohët herët. Po qohët me vullnetin e vetë, besoj. Jo, kur s'ka ndohë... Tash edhe fmitë veç... Alarmin me pritë, gjithmonë veç.